Pa, më jem ka një rrët ditë për ditë me i me ta, edhe më ka rri, edhe i kese që shpëthet në i kemi hiria, a i vike heret për kërqë. Kur që e që? Inga i ke loj në të Amerike, së në dytë notë si prejtë. Ha! O e qyqe, pa hajde ka zvizra pak që një e zvizra. Po ti oj qyqe, kur men su mushe, po ti pse su deshe pak e me vesh një pijame pak ma seksi. Me dollë mi abu do stila aty, e një drëgata. Po ti hën e dënë të punë të dreshe, se heke këtë shami kur, e se heke këtu kule kur, e këto, qëre zamër, po pejkurit dhe lëmë... Dile që shto, po të bëj be. Po i nga konë për dalë, e ti qitë. Ti ake po, Simone. Po i nga konë për dalë, ita, po nga me pati, pejkurit dulë stili, dy fmi pi bojnë veç. Ha! Dile stila, dile me qatë, po nga t'kina ditë, pijau me dere këtës, njëshmi. Po të se dira heke masa në dirë. Kalla e keni tash me nxemje, po. E çfar stili ke përdorë ti? Çfar po? Çfar stili? Vallahi, më i rrejt stilin e mkra. A vetë den veshin na ro, i argoni në filtrum të kifle. Ti kushte. A tash? Tash këtë tri ati ka hongër dreqit dhe në fondi që ka kolajimit banesa. Ha? Krej, shqiptaria që unë je ka harru grealitën i atë. Pa ku mos mje kolë që e qëfar femë në kom banes? Normal? Ha? Pa kërë kam po ka qërmure të mihri. Ato që sa vjetë në dzijo. A thu edhe mirri, a shashtu e ka i këfustonin po thua? Tash më se branina e më se babëdoll, e, ke, më se babëdoll më se ketë fillit, në dhiju murët, në dhiju, i dul kumit, i dul qështë në kulmi, e, dhe bejse. Edhe na imi të kanë dollë, dhe kanë dollë. A jetu e mësu fjuta, qësh me gjithë burina? Jo, bashdo është ta me vetu në qitash, apo na jabre këshilat, si do më të shtu në generatës tre, se s'po din, këto po munohen me tren, Po s'pi ka në ofër, a na i kalzon ti dë stila, edhe ato që jenë të pa martume, edhe na që i na martu frek. Unë e përtejtë. Sironi që një 30 vjetë. Unë e përtejtë që të përtejtëm. Ato më kalzon që ka me bo që mi bo na burat për vjetë. Valohi krejtë, qëre që ta burat që në krejtë që vinë herë që shpilip një këta e martume ti. Po s'pa? Edhe i tre... Shko moqë se, a? Një ka valoj sa dush, veç i tre atë përden Prit një burat single, që ato këni qepë në regje, valohi tash kërë t'hipshë në regje, pak këgja bët e mire, sane... E nëzat atë kërfune. A i fërë një 17 që, me përësitë me hongë shka dush, një herë është mirë. Për ta një mas një jove? Ju që përthej butu o këtë? Hinë mas ba, se që t'i arroj shva, ja. Në të zonë me qika të rria budalita, prit në burin ta më në qërë dhët e më së mërë të një, me gjithë kërë adin, sa problem u bosat, me gjithë kërë... A pister pikoj, e kom një ide, a be buj mu në ti një biznes me qëta uj. Pa vesh pak i kina. A? Po ti shkon apet atje, si ti shkon me atatut atje apet. Ja apet e musë, që e shkën me, hajt. E dhe një sekret, me hria me qita sërpi këtë mftyr. Po tu që s'plokës. S'plokës atë që? Unë e di që kremi i sajnë është, arsia. Kremi, pa ja ke po mnaimit mërse... Se ja kena po adhe në hajrin, që shpëmojmë të tyra. Pa ja ke po mnaimit mërse desin, po me krem kësajnë apelyn. Nga ka rok një ditë njoni e ka li me krem ju heq. Ha, zëtim, po. Po thu kere për polirot në jale. Oj, mihri ma knoqë zamrën, ma knoqë zamrën matri. Po. Qatash? Flutër, si kër, flutër, shka t'i kësi? Flutër, pasrem zias që hretash. Ja, të kalzoj. A e ke brejtat një sanë? Kur se ju zonë rejën e vetë dhe kur zdel me reklamu rejën e vetë? Kër, për budalice kja, për budalice kësha. Kur su mushman? Për e flutër, kërse... Bile e kështy që shto nja një vjetë me rejën e për portale. Për e flutër... Po kjo pështy më vetë për drejtë. Për e flutër, kërse një Kusë në livë dhe në rejën tonë, së ta livë duhe në skeshia? Po, s'ka me livë duhe. Gjithë s'ka. Gjithë s'ka me duhe. Gjithë s'ka. Po, edhe ku falë. E kona në të reja jam po lirë, po. Po, pasha zëtë. O, jam t'u mënu mi a për gupë, se e di që ka me firë, që ta shë vi bënë gnusës në i sen. Po, o ti e presh, ti zamrën e presh të ki veshonet një. Kjo farmë gjithorje. Po, ma loj, jam shë kam qëtë. A, shë ashtu si televizor, a. Edhe tri herë ma e mirë se në televizor. O, mashallah.
O, si me jetë grondi. Qërkaltër, që se bëbjanë në syshë. Prekrehunen, ha, ha. Durën të kësha morë, po zdi se halos ju marë. Këtë të jone? Moja, mësoja rifullat. Mihria, dyra mihris. Ule shpak, po kesh si talan, krejt. E afrën dhejt e mjekra. E largën. E afrën dhejt e huna, e largën. E mërë ngrek, që të në veshë i thue. Ta ha drejt që i kishe, po me mësë në herë. Pasha, zotin e lajë. Ka nevojë, një të pizarë. Ka nevojë, një të pizarë. Ona shumë mirë, veç në fillim, ma pa tjep një lajmë, unë pa thonë këqyre ku e kom lullën, që e kom nonën e majtë, mirë më shumë falë, që e kom djathën, knoqëm bashkë. Në gëmë, që qëmë me herë. Pa pasë një hila me lullë, gëmë, që qëmë me herët, shkon dhëmë se kje është halo flajtën. Nëse ashe lullën a tona, që keq këtë jak njënaj, që në kepu qëtë nuk e dimë, përse i ka kje në një mujtë dit i ka. Kërë s'kallëzoj ty që shtë t'ja bëj? Dinë mëj që, po këta në minë herë, shka ishën koncert një mujtë dit pëllatë të orin që të ku mojtë bre. Që ti? Para, kjo para mirria që i kalje. Asha zot, krejtve kjo. Ti kur pëllatë të orin nuk ishke ke mirrisën që i të unë mësue. Apo, që thuje ti e para, mas një unë e pëthëm rapa ti. Unë në emë shumë këna kisha posë shef, në shetë shqiptari. Cilat jënë dëshirat e tua për vitin 2024, Sofive, cilat jënë planet e tua për vitin 2024, sëpse jënë publiku kërështarë. Unë e s'këm se tash... Tash jem ploke, tash, mish kem qem me jetu dhe najdit se i kam bo djelt nuset e kire të shpijat, kem qem me jetu me ta. Plone, hishtu ka, vish të... Jo, qatë e për ta hiti, qikash të ty, nken jetu me ta hesh, vish për fujshin me të përzon. Nahem, apo miren shtërime se dhe vetë pa të më thonë, apo miren parasysh shtërime, a vish... Pa, si të bëjshti, a kry, vull ki mira. Qene fërë për të shish për kem qef, mu dosh për të shish me zvetja, për din. Po, se ta qaj e ti e dosh me, qaj au dënd të mirën ti. A do me kalzume... Se për më fryndi qka qatje bre, hadi me kërë. Jalla, po, po, ka të mirë. Po, se, kush? A e ke stërpik? Jo, këta s'ti bëjke hajrë. Kush për bëjke hajrë? E, gom, p E me qka, e me qka erdhe, me King Grand Takeda? O, me ati nuk e din qa kom hek, prej Liberës e Murra, tu kujtu që është këto, tu ardhë, jep ke intervjiz sa moj ke thuj Resulit na em, na em, o, delja për shajat. Pa në Resulit ke shti kjo edhe ajta flak i kishmi edhe kjo. Krejtë, mi kjeri në na em, na em, atë kjeri Resulit. A pe bën urime? Na, apë. Hajde. Një urime, po, shpirtin tam, që të farë, që shetën që ty një që përshkru një bëmëri, që ty një që përshkru një Facebooka, që ty një... Facebook, Instagram, rrjetet sociale. Që të rrjetet sociale, po, shpirtin tam, shëmbre përshoni drejt që të hanë, përshoni brema pak, a është Facebooku jam, qka dushes? Ja bëj ka omës qështë se Facebooku jam, edhe qështë ja bëj. Edhe që është të jabëj, qka për dhe ti? Haj, qka për dhe? Që që hadhe bedumi pak ma shumë drejë që të honë, adim, qëllë në kitë dherën, kitë kam gjikën, njët, kam gjikën e dashnis qëllë. Adim, udo, ma shumë, tani me qëllë edhe kitë kam gjikën, që me ditë me thonë brem falë, që në kështë morën me thonë në falë. Oj, Sofi, po ta shubu probleme këtë rejën, se po thujnë kur nuk po të shojnë, dije që si e sot ishka në regullë me ty. Dhe me kur të na shojnë, dhe me kjena mirë. Si së na shojnë, po thujnë të to. In. Dhe me thonë me konë in me të shoa? Po, që shtu e kanë morë, ka është, po shojëm drejë që të hongë. Pu me në në tërë! Për që të më të reme, falendrecëm, shëndet të lëmë të ri, si lëshka ke. Kape për të përdure, heshtë të genita. Miro pafshem, hajtë. Zotë ju një mu. E me shka e rëtë këtu me Kinguna? Valaj ka kjerët e mira jartana. Që? Vesh flëk spidolin. A, ju spidolin, ha? Po kështë të këtë me i mirije, unë i këmë dhe reja të mira kërdim për përpora. Për kërë qëmë për për mas heq. Se di, Mihri, heq. A ti pishon dritat e gata në qatë momente? A, po, dhe përqeshtë, o dollat vlotë. Vala shumë vlotë. Unë pas ka morë molli dollat. Ne e ma pas nëjkë muzika, nëjkë këngëtora. Pat, vala. E që tu ka bo qaj si tegela i varit aty? Me ljosi. O, e kire dion, o, e kire diona. Shka posu, letë janis konga. Po, letë janis konga, letë bo glamur këtë. A, po, e, hajde.